Okay. Ka fëqiu nëse mund të të pyje, se Feberen për qendrat e masazhit, dihet nëse këto vajza trafikohen jashtë Kosove për të punuar në qendra masazhi, apo punojnë brenda Kosovës, pra brenda Kosovës dhe kanë një farë mënyre si punë të kamufluar këtë lloj pune që bëjnë? Po, padyshim është punë e kamufluar, sepse në regjistrimin e bizneset ato operojnë si qendra të mirëmbajtjes trupore, megjithatë shfrytëzohen për prostitucion, për kasish trafikim me njerëz. Ajo që dihet, një numër i konsiderueshëm i tyre janë edhe nga vendet të huaja, e nga vendet të huaja në Kosovë kryesojnë shtetasit shqiptare. Shtetasit shqiptare që punojnë në qendrat e masazhit në Kosovë shqiptare. Po. Po, pra, do me thëmë, nga shifrat që punojnë, do me thëmë, nga shtetasit e huaja dominojnë shqiptare. Por, duhet thënë që ky numër është vetëm 1% e totalit që operojnë. Sërish të mitura janë edhe vajza shqiptare të cilat punojnë në këto qendra masazhi, që trafikojnë vetë, që nuk e ditani që trafikohen nga tutorët për shërbime seksuale? Po, realisht janë, po jo të gjithë janë të mitura.